Dashi. Sot mund të merrni një mundësi të mirë pune e cila nëse vlerësohet siç duhet, do t'ju sjellë shumë fitime. Mund të jeni dyzuar për këtë ide, ndoshta për shkak të angazhimeve të shumta që kërkohen nga ju. Demi. Sot mund të rriten mundësitë për të shtuar të ardhurat tuaja. Për këtë do t'ju duhet shumë punë dhe investime. Sidoqoftë, do të ndiheni financiarisht më të sigurt. Binjakët. Jeni duke përjetuar disa momente ankthi lidhur me të ardhmen tuaj. Ndoshta disa gjëra që keni dëgjuar ju kanë bërë shumë pesimist. Po vazhduat kështu do ta keni të vështirë që të dilni nga kjo situatë. Gaforja. Do të gëzoni shëndet të mirë. Fizikisht ndiheni fort dhe plot energji. Edhe gjendja psikologjike paraqitet shumë e mirë. Kjo do t'ju bëjë të ndiheni më mirë për perfeksionin profesional. Luani. Sot mund të keni shansin të kapni një biznes tuajin. Mos u habisni nëse gjërat ju ecin barë me njëherë dhe pa pengesa. Përgatituni për një të ardhme të ndritur. Virgjëresha. Sot mund të keni një ofertë apo mundësi të mirë për punë. Mjafton që të këmbgulni se zotroni aftësitë e duhura dhe dyert do të jenë të hapura për ju. Peshorja. Energjia dhe entuziazmi juaj janë në nivel maksimal sot, ndërsa dhe çështjet financiare apo të dashurisë po shkojnë mjaft mirë. Vazhdoni të mbani këtë rrugë. Akrepi. Sot mund të përfshiheni nga tensionet me një ortak në biznes. Mos harxhoni shumë kohë duke menduar për këtë. Çështjet financiare dhe ato të dashurisë po shkojnë mirë për ju. Shigjetari. Jeni energjik dhe plot entuziazëm, ndaj do të ndiheni motivuar për të ecur përpara. Ëndrat tuaja mund të bëhen realitet nëse tregoni vendosmëri të nevojshme. Bricjapi. Do të jeni i kënaqur me rezultatin e punës suaj. Do të merrni komplimente dhe mirënjohje. Gjatë orëve të mbrëmjes, dilni me miq dhe kaloni një kohë të bukur. Ujori. Nëse keni ndërruar për diçka në fushën profesionale sot, do të jeni aftë që ta realizoni atë. Nëse dëshironi të hapni një biznes, mos prisni një moment tjetër. Peshqit. Teksa çështjet e karrierës dhe parave po shkojnë mbar për ju, ide të reja mund t'ju lindin që do t'ju zgjerojnë horizontin. Megjithatë, do ta keni të vështirë që të zgjidhni.